Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Këtë selam ja u dërgoj vëllezërve që në Gjermani dhe kam një kërkesë përmes një vllaut këtu që jeton në Gjakov. Përkatësisht unë jam Skënder Sylla, jam përfaqësues i Nord Travel. Organizojmë umre për në vendet e shejta. Është një kërkesë për një vllaut tonin i cili nuk ka shtëpi, është nga Shqipënia, jeton në Gjakov, por jeton ashtu ku të muhet, është pej vllaznive që i fal 5 kote namazit dhe nuk ka as familje, quhet Hysen nga Borreli. E lutem Allahun Azhjel që t'ja lehtësoj gjendjen e tij. Me që jem takuar me një vëlla nga Gjakova dhe ka shprehur dëshirë që juve t'ja dërgojmë një video si kjo që ju t'ja mundsoni me lejen Allahut Azhjel që të shkoj në umre. Kurse pjesën tjetër, domethënë unë si përfaqësues i Nord Travel, sa i përket masi bëhet pagesa, pasaportën, vizën dhe organizimin është me 19 dhjetor nga Prishtina për në gjithë dikon 9 ditë kem me qëndru. Ushqimi do t'jetë 2 herë, organizimi do t'jetë hoxh do t'ketë dhe shpresojmë që kem me kalu mirë me lejen Allahut Azhjel. Andaj e kam një kërkesë për juve që jetoni atje, për hir të Allahut, nëse keni mundësi m'ja mundsu këtij vllaut me shku në umre. Me këtë video ju përshëndes dhe shpresoj këtu në ditë e ardhshme se kjo video do t'jetë pozitive nga ju. Ju përshëndes, lut Allahun Azhjel që t'jeni mirë dhe ju jap Allahu Azhjel bereqet në punët e juve, në familjet e juve dhe në veprat e juve. Siç e ceka edhe një herë, Hyseni jeton nëpër tendat në Gjakov ku të unë. Jënë mundu disa herë vllaznia me ndihmu dhe për një shtëpi, po për momentin ka qenë e pamundur. Andaj për juve pres që t'i përgjigjni kësaj ftese për hir të Allahut që t'ja mundsoni. Për juve është vetëm që të bëhet pagesa, pjesën tjetër në të gjithë organizimin e kryjmë, edhe bartjen me vetur deri te aeroporti me 19 dhjetor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.